keq fare. Po doja del diçka më mirë, po nuk del si nuk del pra fituese. Po nuk fituese nuk dalin. Pra, edhe sikur të bashkohen të dyja prap, domethënë. Do të ketë këto 110 minuta që thot prej. Gjan, po 110 nuk janë një herë, po por le të themi që mund të jenë 80.000 vota me një sforcë shumë të madhe. Po nuk thash, mor, nena duhet edhe një votë. Nëna duhet edhe i votë opozitës bashkëdyta, e dyta që është ajo që është dhe më kryesorja, që është e tërthorta, zoti Bardhi mendon që ky front opozitar që është në krahun e zotit Basha, të cilët e kanë temë diskutimi të përditshme këtë, kanë atë lëkundin e tyre ose dyzimin e tyre që a duhet qëndrojnë me zotin Basha apo duhet të qëndrojnë me zotin Berisha. Kështu që kjo do t'i bëj ata që të lëkundën dhe që të afrohen drejt zotit Berisha, sepse shikon, ne për ju shtrim dorën dhe ju nuk e pranoni. Ne ju themi prapë, hajdeni që të bashkëpunojmë në parlament, ju po përsëri nuk e pranoni. Kështu që kjo është një skem, mendoj unë, e mirë menduar, dhe shumë mirë që e kanë bërë, sepse do të dalin vetëm të fituar nga kjo skem. Romano, se ti the Basha ka një, jo, ta japun fjalën zoti Bashi, po ti the zoti Basha ka një platformë ndërkombëtare, mos ja ka rrëmbyer zoti Bardhi këtë platformë ndërkombëtare tashmë? Do të them që jo. Jo. Ja. Mbështetja e ndërkombëtare për të djathtën shqiptare është për zotin Basha, nuk është për zotin Bardhi. Ashtu është? Po ku duket kjo që është për zotin Basha? Se ndërkombëtarët përshëndetën me njëherë uljen në parlament, njohon për kryetar grupi atë që propozuan 23 deputetet, absolutisht zoti Basha tashmë nuk ka mendje. Dakor, edhe unë përja mendimin tim, atë që është realitet. Kjo është qasja absolutisht ime. Dhe atë mbështetjen, nëse do të quaj mbështetje. Atë e kanë fjalën, më beso, nuk kanë fjalën nisur dhe nga lobimi që ata bën shiko, për tryezën, në politikë të gjithë janë oportunist. Nuk ka asnjëri që të bëj më flamurtar se sa tjetri. Të gjithë janë oportunist. Përfitojnë nga në maksimum nga ajo që duhet të përfitojnë. Nëse do të ishte ndryshe mbështetja, më besoni zoti Basha do t'i thoshte zotit Bardhi, faleminderit shumë për ftesën, PD-ja duhet të jetë e bashkuar dhe hop, do përqafoheshin. Ata që ushan në prenë, çka nuk kanë për njëri tjetër. Fort që rithemelimi bashkë me Bardhin të uleshin me mazhoratën dhe të fundeshin parlamentin. Se bën për opozitën, e bën për Edi Ramën. Unë kështu e shoh për vetë. Ata e keni lexuar që ra nuk putën ata. Ata i duhet stabilitetin. Ka një ndryshim në qëndrimin e tyre këtu.